Vit pas viti dhe kështu kemi arritur te edicioni 36 i seminarit ndërkombëtar të gjuhës, letërsisë dhe kulturës shqiptare i cili mbahet këtu në Prishtinë dhe të themi që sot një javë do të bëhet hapja pra e vetë këtij seminari për këtë vit. E do të kemi mundësi në studio të flasim për seminarin bashkë me drejtorin e tij, profesorin Raman Paçarizi, për të kuptuar për organizimin, mundësit, problemet eventuale që mund të dali për gjatë një organizimi dhe pa tjetër për agendën e seminarit. Profesor, mirë se erdhe, falenderit. Falenderit për ftesën. Të hënën pra thash sot një javë, është gjithçka gati për të filluar seminari? Po, pas një punë një vjeçare, tradicionalisht jo se ne po bëjmë një punë tjetër, tradicionalisht punohet një vit për ta përgatitur seminarin, për të siguruar financimin, për të siguruar pjesëmarrësit, për të përcaktuar temat e tjera tjera, dhe ne përfundimisht jemi të gatshëm tashmë, vetëm po i presim disa materiale që duhet të vinë, disa materiale paraprake si libri abstrakteve, programi i seminarit i shtypur, ndonjë material promovues, dhe jemi gati për të fillu. Është fjala pra për çështje teknike. Çështje kërësisht teknike, cilat tashmë janë në shtyp, por për ndryshe gjithçka tjetër është gati. Edhe natyrisht janë paracaktuar edhe temat rreth cilave do të zhvillohet vetë seminari dhe se cili prej tre sesioneve. Po, tradicionalisht temat e seminarit, temat boshte, caktohen herët, diku në gjatë muajit shkurt apo mars, dhe bëhet thirrja publike në mënyrë që studiuesit të kenë mundësi të orientohen, të zgjedhin pjesë nga punimet e tyre, të bëjnë hulumtime, të bëjnë matje deri sa të vi koha e seminarit, në mënyrë që të sigurojmë një cilësi më të madhe. Ne si vjet e kemi kryer këtë punë në bashkëpunim me bashkëdrejtorinë e Tiranës dhe kemi përcaktuar tri tema. Tema boshte në letërsi është fakti dhe fiksioni në letërsi, tema boshte në gjuhësi është qendrat e zhvillimit të shqipes, ndërkaq tema boshte në sesionin e kulturologjisë është media dhe identiteti kulturor. Fatkesisht te ky sesioni i fundit, sesioni kulturologjisë, i cili është më i riu në mosh, sepse si vjet po përjeton vitin e tretë të jetës e ti, nuk ka ndonjë interesim çfarë ka qenë dy vitet e shkuara, për shkak se Universiteti i Prishtinës ka marrë një vendim që punimet që lexohen në seminar, që botohen revistat e seminarit, të seminarit të mos njihen si punime ndërkombëtare me të cilat studiuesit do të avancoheshin me grada akademike etj., do të thonë nuk numërohen tashpërtar si punime të tilla dhe kjo i ka dekurajuar pak ka shumë pjesëmarrësit, ndërkohë që sesioni gjuhësisë dhe letërsisë për vetë traditën që e ka, një traditë e nisur në vitin 1974 dhe desha të dhe me thonë e ka rujt interesimin, e ka rujt gjithat traditë që e ka, e cila traditë se desha të ndërlidhëm të kur thatë vit pas vit e erdhëm të edicionit 36 me pauza, dhe me thonë seminari si vjet do duhet të aprijeton të edicionin e vetë të 23, por si vjet e ka vetëm të 36-in për shkak të disa ndërprerjeve që janë bërë në vitin 1981, pastaj në vitet 90, vitet e luftës e kështu me radhë, ndonëse seminari gjatë viteve 90 e ka përjetuar një farë lloj organizimi duke u mbajtur në Tiranë, duke u zhvendosur në Tiranë dhe duke, mirë po nga kjo, mund them që edhe ka përfituar në farë mënyrë, sepse është bërë një bashkëdrejtori dhe sigurisht organizimi është më serioz dhe më ashtu. Profesor, the që te kulturologjia ka më pak interesim për shkaqet të cilat edhe i përmende, por te dy sesionet e tjera të letërsisë dhe të gjuhësisë më tepër interesim. Për shkak të edhe traditës, edhe çështjes së Universitetit Prishtinës apo më tepër se kaq? Më shumë për shkak të traditës është një farë idealizmi. Në vitin 1974, kur është themelu ky seminar, ka nisur jo për ndonjë arsye pragmatike, jo sepse ato punime profesorëve do të hynin punë për të avancuar në grada akademike, por thjesht si prezantim i një pune shkencore hulumtuese dhe si një përpjekje e ndërlidhjes së shkencave të albanologjisë me shkencat përgjithsisht në botë përmes prurjes së studiuesve të huaj dhe përmes përpjekjes për të zgjuar interesimin
e tyre për Shqipën dhe kjo është arritur që nga vitin, që nga themelimi e në fillim seminari kishte emrin Seminari i Albanologjisë për të huajt dhe më vonë u bë seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare. Ka pasur, ky seminar ka prodhu aso lidhje të cilat kanë funksionu dhe vazhdojnë të funksionojnë deri në masën e themelimit të katedrave të albanologjisë. Do me thonë, pothuaj se gjitha katedrat e albanologjisë që funksionojnë sot në përbot janë themeluar nga studiuës të cilet e kanë mësuar Shqipen pikrisht në Prishtinë, në kurset e seminarit të cilat që nga atëherë e deri më tash organizohen në tre nivele dhe për cilat ka një interesim të jashtëzakonshëm. Si vjet kemi pas 170 persona të interesuar për të marrë pjesë në këto kurse. Ne i kemi pranuar të gjithë këta, mirë po një 150 e kanë rikonfirmu pjesë marrin, po presim që të vinë 150 student dhe studiues, të cilët ose janë krejt fillestar në mësimin e Shqipës, ose kanë njohuri për Shqipën, por duan të avancojnë këto njohuri. Dhe ajo që është shumë interesante në 2-3 vitet e fundit, është që neve na paraqiten, por fatkesisht nuk mund të pranojnë për shkak të kufizimeve financiare, na paraqiten fëmijë të brezit të 2 dhe 3 të mërgimtarve tanë, të cilët punojnë jashtë, të cilët duan ta shfrytëzojnë kohën e pushimeve edhe për të ndjekë këto kurse. Mirë po fatkesisht ne nuk kemi kapacitete financiare për t'i akomoduar, për t'i ushqyer apo për siguruar mësimdhënës për 2 javë për ta. Qartë, por ka edhe shqiptar të mërguar shekuj më përpara arbreshët, të cilët edhe viteve të kaluara kanë ardhur për qenë pjesë e këtij seminari dhe madje kemi pas shumë prej tyre edhe në këtë emision për të tregu për përvojat e tyre. Duken që janë të kënaqur. Ka të tillë që vinë për vit të 2 të 3? Jo vetëm vit 2 të 3, ka që vinë për herën e 12, ka që vinë për herën e 15, sidomos arbreshët nga Italia, nga zona Kalabrisë dhe Sicilisë, ata janë të rregullt, ata në fakt janë ikona e seminarit. Pa arbreshët seminarit, sikur do të ndryshonte komplet fytyrën e vetë, pamjen e vetë. Ata e një pjesë pandashme, unë mendoj që seminari, jo vetëm unë, edhe ata që kanë drejtu për para seminari, kanë thonë të njëjtën gjë, që seminari ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare ka arritur që edhe ta ruaj Shqipën dhe ta kultivoj Shqipën te arbreshët e Italisë, sepse do pas parasysh që ka vitin 1974, kur është themelu seminari, dhe vitet 90, Shqipëria ka qenë aqe izoluar edhe për arbreshët, sa që pak ka mundur të bëjë Shqipëria për ta. Në fakt, këtë rol, këtë detyr që ka pas Shqipëria, apo në institucion eventual i Kosovës, po jo atë të atëhershme, e ka kry pikrisht seminari. Dhe nështë ashtë edhe një fakt interesant, si unë kam qef të apërmend, duke respektu sigurisht të kohën të ujë. Pa tjetër. Kemi raste shumë interesante të pjesëmarrësve në seminar. Për shembull, kemi rastin e një studiuesi çek dhe një studiuese italiane, të cilët janë njohur në seminar, kanë marrë pjesë me nga njëri 10 vjetë, tjetër 12 vjetë seminar, janë njohur këtu, janë martuar, jetojnë bashkë dhe në shtëpi flasin shqip. Sepse çeku nuk e njeh mirë italishtën, italiana nuk e njeh mirë çekishtën, jetojnë të dy në Pragë dhe në shtëpi flasin shqip. Është ndoshta në rastet e pakta ku shqipja funksionon si lingua franka. Unë besoj që do të vinë, kanë paralajmëruar se do të vinë. Atëherë do të jemi në kontakt, profesor, në mënyrë që të kemi mundësi të xhirojmë ata, sepse është një është një rrëfim pikant po interesant shumë. Po nga vendet të tjera e kalojmë kontinentin evropian mysafirët pjesëmarrësit në këtë edicion? Po, tash pjesëmarrja, shtrirja e ka një histori të vetën. Për ta pas parasysh dhe du të mi pas parasysh rrethanat kur është themelu seminari vitin 1974, ajo Jugoslavia të hershme ku bënd të pjesë Kosova ishte pjesë një farforme blokot lindor, kështë të mardhënjë më të mirë me blokon lindor, dhe kryesisht studiusit vinin nga Rusia, nga Polonia, nga Qekoslovakia atë hershme, nërkaq vitet e fundit ne kemi bërë përpjekje, Italia sigurisht, po se po, nga vendet përëndimore, ne vitet e fundit kemi bërë përpjekje që ta shtrim edhe ka vendet përëndimore pjesëmarrjen dhe ta nxisim interesimin e studentëve dhe studiusve për të marrë pjesë, dhe kemi pasur sukses, mendoj, edhe si vjet, nështë ta për të 10-in vit me radha, po më shumë kemi studius
të cilët marrin pjesë që vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja e deri në Japoni, në një shtirje horizontale të globit, dhe që nga Finlanda e deri në Egjipt, për shembull. E mrekullueshme. E the profesor që shpenzimet e tyre hiqen nga ana e seminarit. Kjo besoj që ka një kosto të vetën dhe nuk është e thjeshtë për të menaxhuar të gjitha. Në fakt nuk është ndonjë kosto shumë e lartë. Tash për këto gjëra nuk flitet, sidomos për musafirët që i pret, nuk flitet se sa të kushtojnë. Mirë po, ushqimi për 2 javë për të gjithë këta pjesëmarrës rreth 200 sosh që bëhen, ushqimi kushton rreth 10.000 euro, nuk e kalon 10.000-shin, akomodimi bëhet në konvikte, do me thënë falas, falë angazhimit të Ministrisë së Arsimit, pasta një pjesë të shpenzimeve për ushqimin i heqë Ministria Arsimit, si vjetë një pjesë i heqë Rektoratit Universitetit Prishtinës, Ministria Kulturës kanë ndihmuar për të satin vit me radhë, për satin edicion me radhë, kanë ndihmuar për publikimin e revistave dhe materialet tjetër propaganduës, promovuës për seminarin. Kështu që kemi arritur që ti përthekojmë në një farë mënyrë edhe këto shpenzimit financiare të cilat në shkaktojnë kokëqare që nga dita kur kryhet një edicionit deri në ditën kur njës edicionit tjetër. Për shumë vitin e kaluar, 10 ditë para seminarit, ne kemi qenë për një 15.000 euro mangu dhe menzi kemi siguruar dhe 10 ditë që në fundit. Ka ndikuar në kualitetin e mbarvajtjen e gjitha për shembull këto detaje që... Jo, sepse seminari nuk ka shpenzime të tjera përveç shpenzimeve që ndodhin gjatë aty në 2 javëve. Dhe ne krahas përpjekjeve për të siguruar këto mbështetjen financiare apo mbulimin e shpenzimeve, ne mund punojmë lirisht për të siguruar cilësinë, për të ftuar njerëzit e tjerë atyra, sepse në fund fundit ne e dimi, jemi shumë të sigurt dhe kemi edhe premtimin e rektorit, edhe të tashëm, për edhe të rektorve të tjerë, për të mos në lënë në loq, me thonë ashtu, në vazhdimësi, ata në thonë që ne të përpiqemi, të sigurojmë financa, mirë po në fund të fundit, rektorati gjithmonë intervenant dhe nuk e kalon asë njëherë seminarin që të dështoj, edhe të njëtën marveshje kemi edhe me rektorin aktual, zotin Demaj, i cili është reguar mjaft zemërgjer në raport me seminarin, me mbështetjen e seminarit edhe vitin e kaluar edhe si vjen. Por duhet thënë patjetër rëndësinë vetë këtij seminari dhe duhet hequr edhe modestinë, sepse sa di unë nuk di që ka ndonjë tubim më të madh të studiuesve dhe studentëve të gjuhës shqipe, kulturës, letërsisë. Po, për studimet albanologjike ky seminar vërtet është ngjarja më e madhe botërore, sepse në asnjë vend botës natyrisht nuk organizohen tubime, sesione shkencore, konferenca, referime, ligjërata, botime, sa organizohen brenda këtij seminari që zgjatë 2 javë dhe është i përvitshëm. Tash e 4-ra ditën e vet është institucioni i studimeve albanologjike me traditën më të gjatë, me pjesëmarrjen më të madhe dhe me suksesin më të madh. Do të thonë suksesi është se të gjithë albanologët që njihen sot në botë, të cilët i formsojnë shkencat albanologjike, gjuhën, letërsinë, por edhe kulturën, edhe medien kohët e fundit, janë produkt pikërisht i këtij seminari. Dhe ky seminar me traditën që e ka, me pjesëmarrjen që e ka, me sukseset, i përmenda ma herët edhe katedrat të cilat funksionojnë gjithandej në përbot, ka katedra, janë diku mëse, ndoshta rrëth 10 katedra, ku mësohet Shqipe në Universitetet e Italisë, është katedra e gjuhës Shqipe në Universitetin e Mynihut, është katedra në Universitetin e Pragës, pastaj është në Poznan, të Polonisë, në disa qendrat të tjera, dhe është një katedër shumë e fuqishme e Shqipës në Universitetin e Shënë Petërburgut në Rusi. Gjithashtu, ka një katedër të Shqipës në Beograd, ne nuk kemi bashkëpunim direkt për shkak të pengesave që bënë Beogradi, mirë po kemi një pjesëmarrje, them, kogja masive të studentve nga Beogradi të cilët vinë për të marrë pjesë në seminarin e gjuhës Shqipe. Tradicionalisht vinë, vitet e fundit vinë nga 15 deri në 20 apo më shumë student serb të cilët studiojnë Shqipe në Universitetin e Beogradit dhe vinë këtu për të ndjekur kurset dhe për prezantuar edhe punimet e tyre. E mrekullueshme,
gjithë kjo mbledhje e njerëzve që e duan gjuhën shqipe ose studiojnë atë për të parë së bashku në Prishtinë, gjithsesi profesor duhet pyes nëse ka ende kohë hapësirë, është menduar apo jo, do t'ju lejohet qasje vendorëve që nuk janë të regjistruar, por duan të vinë të ndjekin ndonjë nga sesionet, ndonjë nga prezantimet e temave të tjera të ngjashme? Absolutisht, përveç kurseve në të cilat numri është i kufizuar, numri pjesëmarrësve, sepse një mësues, themi, një profesor, një asistent ka një numër caktuar të studentëve të huaj me të cilët merret, edhe seancat e referimeve, edhe sesionet shkencore janë të hapura për publikun, bahen në sallat e Fakultetit Filologjisë të Universitetit të Prishtinës, janë krejtësisht hapura dhe pjesëmarrja është masive, tani varësisht nga temat që trajtohen. Për shembull, kemi pasur raste kur ka pas ligjërata edhe nga politika, ku ka pas një pjesëmarrje aq masive sa që njerëzit kanë qëndruar në korridor dhe mezi kanë dëgju ligjëratën. Domethënë është krejtësisht e hapur, njerëzit mund të vinë, mund të marrin pjesë, edhe që nuk janë pjesë e kësaj jetës akademike, studentët tanë marrin pjesë absolutisht. Stafi akademik i Fakultetit Filologjisë është i pranishëm gjithkohë, nëse s'ka prezantim dikush, do të marrë pjesë sigurisht edhe me diskutime, me pyetje, sepse pas secilit kumtes që prezantohet, pas secilit referim që prezantohet, është pjesa diskutimeve, pyetjeve, përgjigjeve. Domethënë, secili studius duhet ta masë veten mirë për të marrë pjesë, sepse do të ballafaqohet aty për aty me një mendim të caktuar shkencor, do të ballafaqohet me argumente të tjera, me çështjet metodologjisë punës shkencore, me çështjet të literaturës. Domethënë, është një institucion që bën një punë shumë të organizuar dhe të kompletuar, e cila fatkeqësisht vitin e fundit ka nisur të mos njëhet nga Universiteti i Prishtinës, por mendojmë që shpejt edhe kjo çështje do të zgjidhet. E uroj këtë dhe ju rekomandoj pjesëmarrjen në punimet ndryshme në këtë seminar, sidomos atyre që mjet pune e kanë gjuhën, do t'ju hynte shumë në punë. Faleminderit edhe për ftesën, faleminderit për mundësinë që na krijoni për çdo vit, për të shpalosur programin e seminarit, pastaj për ndihmën që na ofroni, mbështetjen, mbulimin medial që i bani seminarit, sepse pa mediat sigurisht që ngjarjet nuk e mrin efektin e tyre. Ne si profesorët e Universitetit Prishtinës, por edhe si pjesë e seminarit, jemi shumë injos medieve të Kosovës, pa përjashtimisht për mbulimin që i bëjnë seminarit, për rëndësinë që i japin kësaj ngjarje shkencore dhe kulturore. Në fund fundit është obligimi ynë. Profesor, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit juve.